normalisht ishte një vendim, domethënë që them drejtën pak e prisha, pasi që konkurenca për shembull në ekip nga ana e përgjithës kapitenit, u mendoj që është një konkurrencë e madhe. Është një satisfaksion i madh, domethënë posaçërisht për mua, është një edhe është në një ndërkohë është edhe një obligim, domethënë ose një përgjegjësi e madhe. Ti jesh kapiteni i një skuadre e cila dita ditës rritet dhe dita ditës bëhet edhe më shumë profesionale. Unë mendoj domethënë që në fushën e gjelbërt duhet të kemi më shumë se një kapiten, domethënë faktikisht jemi 11 kapitenë dhe gjithë ato që janë ato lojtarë të tjerë, domethënë që janë në bankën rezervë dhe ato lojtarë të tjerë që nuk do marrin pjesë në një ndeshje, duhet të ketë një harmoni në grup. Normalisht ne jemi të përzgjedhur, domethënë i përzgjedhur jam unë nga tre, domethënë futbollist si bordi i futbollistëve. Normalisht që kam respekt madh domethënë edhe për si për Ardian Cesulin edhe për Mohamed Huseini, po domethënë kryesia vendosi që pikërisht shiritën e kapitenit ta mbaj unë këtë bisim sezon. Ishte një bisedë blitz ndërmjet meje dhe përfaqësuesve të klubit. Them drejtën, ajo bisedë ka kalu 5 minuta, domethënë si nga anën, domethënë kushteve, domethënë edhe afatit kontratës. Ishte një bisedë mjaft e shkurtër dhe unë jam mjaft i kënaqur, domethënë edhe mjaft i lumtur që do vazhdoj të jem pjesë e kësaj shkëndije, domethënë edhe një vit të ardhshëm. Normalisht jam i lumtur, normalisht si ndjehem krenar si nga ana e përgjithësisë kapitenit, ashtu edhe më shumë edhe për vazhdimin e kontratës ose vazhdimit të bashkëpunimit, domethënë mes shkëndijës edhe më.